Mirë atëre, Vincent van Herwen-Uy. Bukur. Komplimente. Tani e kuptoj që qënë ka një tendencë qilotat, një tendencë ndërkombëtare, po ti nuk e bën për të shpëtuar nga analiza për pushtetin tënd. Jo. Nuk është truk. Vincenti, në Twitter ti e ke ndjekur në një kuptim minut pas minute këtë që ka ndodhur me këtë zgjedhje për cilat u tha shumë përpara, relativisht pak gjatë dhe ndoshta nuk do flitet fare pas. Cila është ndjesia që ti ke? Po në përgjithësi besoj se ishte një non-gjarje, një gjarje që nuk ekzistonte, domethënë ishte shumë e qetë. Edhe unë kam përdorë atë moment veçanërisht për të rikthyer disa analizat që kam bërë unë për si kemi arritur në këtë pikë, veçanërisht për njerëzit që vetëm dije kanë dëgjuar për vendin që quhet Albania, që quhet Shqipëria, edhe besoj se kishte nevojë për një thellim të debatit edhe në media ndërkombëtare, sepse besoj se kam dhënë disa analiza që mund të përdoren edhe jashtë vendit. Shiko, çfarë ndjesie mendon ti ose me çfarë qasje duhet i shohim ne këto votime, në sensin që këto u bën? Po. Por nuk të gjithë debateve pro dhe kundra. Çfarë ka ndodhur në Shqipërinë e datës një korik? Hiq. Do më thënë, nuk ka ndryshuar asgjë në situatën politike, akoma ka dy parti që janë ball për ball, edhe nuk ka ndryshuar asgjë në situatën. Me që praktikisht nuk ka ndodhur, ka ardhur momenti kur ti mund të më thuash mua dy opinionet të tuat teknike, pra jo të përcipta, për këto dy parti. Pra, si të duket PS-ja në pushtet dhe si të duket PD-ja jashtë parlamentit dhe në opozitën e rrugës, praktikisht? PS-ja ka një problem, sepse tani është vërtet, jemi në një vend monopartijak, edhe ajo parti do të ketë përgjegjësi për gjithçka që po ndodh në këtë vend. Edhe çdo gjë e keqe do të reflektohet në këtë parti, që në të njëjtën kohë nuk mund të lëshojë asgjë, sepse kjo është do të jetë një humbje në përballë opozitës. Opozita ka problemin që në fundit nuk ka asnjë pushtet. Edhe vetëm ajo mund të ketë shpresë të ndryshojë çik retorikën që tani ekziston nëpër media ndërkombëtare për Shqipërinë, por kjo varet veçanërisht nga let's say vizionet dhe planet që ata do përgatisen edhe spresoj do të prezentojnë. Shiko, një gjë që bëri shumë për të qeshur, po gjatë ditës së zgjedhjeve në Shqipëri, dje, dhe sot gjatë gjithë ditës, ishte për faktin që ishte në fakt një parzgjedhje vetëm për një parti, të cilat çuditërisht janë vjedhur masivisht duke na kujtuar 96-ën. 96-ën ka qenë një vjedhje spektakolare në Shqipëri që na ka çartur. Pyetja që i bëj vetes publikut dhe ty është, nëse në 96-ën mbushja e kutisë na çarti, na çmendi dhe na trishtoje, tmerroi, pse këtë radhë kemi marrë me shumë të qeshur dhe ka një buzagast të përgjithshëm në Shqipëri në raport me këtë. Po, kështu, siç tha Marksi, hera e parë si tragjedi, e dyta herë si farsë. Besoj se është një gjë e tillë, domethënë jemi mësuar e kemi parë më përpara. Fatkeqësisht ka patur pas kësaj ngjarje ka patur një rrëzim total të vendit. Shpresojmë se kjo nuk do të ndodhë këtë herë, nuk besoj se ka diçka në ajër. Vetëm mund të bëjmë shaka. Ashtu është, sepse jemi në një situatë shumë tragjike edhe pa rrugë dalje, besoj. Dy pyetje për cilat ti ke informacion të thellë. E para është, ti ke ndjekur shumë nga afër dhe në mënyrë kapilare të ashtu quajturën reformë në drejtësi. Zaten, kjo reformë në drejtësi është kali i betejës për të mbajtur këtë majorantë, e cila praktikisht është rrëzuar në të gjitha pikpamjet e veta, në pushtet, sepse konceptimi nga të huaj që ne perceptojmë është që për të bërë reforma në drejtësi, duhet të ri Zoti Rama edhe ca kohë në pushtet. Në fakt, reforma në drejtësi si pas mendimit tënd teknik, pra profesional, në çfarë gjendje është?
Atëherë është shumë e çuditshme që një reformë në drejtësi varet nga një politikan. Ajo duhet të varet nga një politikan i ekzekutivit. Po, nga ligjet. Edhe besoj se ky besim tek Edi Rama buron nga fakti që ligjet nuk punojnë. E kanë kuptuar të huajt që ligjet nuk janë shkruar mirë, është e qartë që Rali Usi nuk ka bërë një punë të mirë me ndryshimin në kushtetutën e ndryshimin në kuadrin ligjor, edhe tani varet nga një person që ka pushtetin e duhur për të ndrequr në një mënyrë kështu që edhe të huajt mund të thonë që ok, është fitore, edhe ne kemi fituar si Komision Evropian, si disa birokrat në përzyrat, edhe besoj se është një, në fund fundit është diçka që i përket karrierës të tyre, edhe por jo situatën në vendit. Shko, do më dhe si pas mendimit tënd dhe analizës tënde, kjo qasje e të huajve shkon për kah, ajo që praktikisht i ka bindur njerëzit që të huajt mbështesin stabilitetin mbi demokracinë. Partia Demokratike nuk ka mbështetje nga të huajt për momentin dhe kryeministri Rama qëndron në pushtet vetëm e vetëm sepse ata dhe ata vetëm e lejojnë. Nuk e di sepse ata vetëm e lejojnë, ai ka mbështetjen e tyre sepse ai ka premtuar gjykatën kushtetuese. Pra problemi më i madh brenda reformës në drejtësi është fakti që mungon gjykata kushtetuese, që është burimi i të gjithë problemeve që ne kemi patur në këto javë. Edhe besoj se ai ka premtuar unë do sajoj ndonjë gjykat në ka disa opsione brenda liçit për ta sajuar në një mënyrë tërësisht antikushtetuese, por siç e dim tani, kushtetuese nuk ka asnjë vlerë për atë qeveri. Edhe ndërkombëtarët kanë thënë, ok, shumë mirë, ne do jemi dakord me këto zgjedhje, por ti duhet të na japësh një gjykatë kushtetuese, kështu që ne në fund të mandatit të Komisionit Evropian, do më thënë ata janë në fund të mandatit, kemi ndonjë arritje madhësore edhe është filluar tani koha e re drejtësisë shqiptare. Shiko, përfitoj imagjinare. Përvidoj nga rrasit bëj një pyetje personale, o gjysëm personale. Ti e holandez. Po, gjysëm holandez. Gjysëm holandez. Atere po të pyës vetëm për gjysëmën tënë. Oke. Qarë është gjysëma tjetër? Kineze. Kineze. Scary. Po ndaj janë këtu, kemi një histori të vjetër me këtë vend. Dhe kjartë, pika takimi shumë interesante. Kjo historia e një lloj paturpësie të sjelljes holandeze karshi Shqipërisë dhe shqiptarëve. Na ka bërë përshtypje kjo kërkesa e vizave. Gati një lloj nënçmimi që ata kanë për mënyrën se si ne i bëjmë gjërat. Dhe kështu që po ta bëj pyetjen, kanë vërtet ata një lloj përçmimi karshinesh për pasaktësinë tonë për të bërë shtet? Nuk besoj se është... Shko, ti mund përdorësh dhe pjesën kineze për të qënë totalisht abrapt. Pjesa kineze ime shumë diplomatika. Qka mu kujtonë Deng Xiaopingin, jo... A mi që se jo të gjithë ata ishin? Non-intervention. Atëherë besoj se ka një keq kuptim brenda Shqipërisë që qasha holandese në relacion me vizave lidhet me ndonjë këshu rasizëm apo nacionalizëm. Pa tjetër, ka një rasizm i thellë brenda politikës holandese. Por besoj se ky vendim u morë si një lloj shenjeje. Si një shenjë? Si shenjë. Pa tjetër, stili holandez është shumë drejt për drejt. Edhe besoj se ata e kanë përduar këtë shenjë për të treguar ne në parlamentin tonë e vlerësojmë këtë situatë si e tillë, as qeveria që në fund fundit ishte pro Shqipëris edhe pro mbajtjes së viza, librazimit të vizave që në parlamentin ka argumentuar kunder atë propozim për heqin e vizave, parlamentin ka thënë jo, edhe ne kemi diçka për të thënë, edhe e themi tani. Do më thënë, besoj se edhe është një loj e brendshme brenda politikës holandese që fatkeqësisht ka patur atë ndikim, edhe që është keq lezuar brenda konteksti shqiptarë, si sulm.
nuk mund të të lë pa të bërë dy pyetje të fundit, të cilat duan praktikisht pyetje përgjigje shumë të shkurtra. Njëra përgjigje ultra e shkurtë, tjetra është me po me jo. Çdo njeri me një lloj shëndeti të pjesëshëm mendor dëshiron që Shqipëria të jetë e sigurt, e qetë, edhe të jetë e fokusuar përpara, për të ecur përpara. Kur kjo nuk ndodh, njeriu natyrshëm kërkon ndryshim. Gati-gati u bindën në Shqipëri që do të kishim një ndryshim tani më të majorancës. Sipas mendimit tënd, mund të ndodhë që kjo majorancë ta çojë deri në fund mandatin relativisht e qetë, madje në kufit e absurdit të natyrshëm shqiptar, madje të kërkojë të konkurrojë edhe për një mandat tjetër? Besoj se është e qartë, ka qenë e qartë që nga 2017 në mos më përpara që kodi elektoral nuk funksionon më. Ka qenë shumë qartë tani që në mënyrë të ndryshë edhe pjesa, le të themi, kushtetuese të procesit zgjedhor është shkelur në mënyrë të hapur. Unë nuk besoj se ka mundësi për asnjë qeveri të re, qoftë të PD-s, qoftë të PS-s, që nuk përfshin një ndryshim rënjësor ligjor në kushtetutën, në kodin elektoral, edhe shpresoj edhe në reformën e drejtësisë që patjetër duhet të ndrejshohet edhe duhet të përfundohet në një mënyrë të mirë. Sepse ideja është e mirë, implementimi është shumë i keq. Qartë. Pyetja e fundit, në qoftë se ti do kishe qenë shqiptar, dje do kishe votuar? Jo. Okej. Vincent, faleminderit që erdhe në studio. Faleminderit shumë. Shumë të falas Onila Meqos nesër në programin e saj. Do ta bëj unë. Dashur televizikues, mbas pak vjen Oerd Bylykbashi për ta parë këtë që ndodhi nga pyetja juridike e për të na thënë disa ndjesi të veçanta se si ndjehet sot një parti e cila mund të ketë gjithë argumentin e vet, por që dallushëm nuk ka karizmë. Mbas pak minutash bëjmë një ndërprerje të shkurtër publicitare.